U bën bashk të shtunën për mbledhjen e 50 të këshillit të përgjithshëm. E si rëndom në mbledhjen e këti organi partijak të lëvizjes vetëvendosje, fjala kryesore i takoj kryetarit të saj e kryeministrit të Kosovës, Albin Kurtit. A i edhe këtu shprese qka do t'i pëlqente në marrëdhëniet Kosovë-Serbi, por jo edhe si do të vepronte që ato të përmirësohen, apo për përmbajtjen e marrëveshjes mes dy shteteve. Dialogu në Bruxelles është dialog për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, është dialog për statusin e marrëdhënieve. Statusi aktual i marrëdhënieve nuk është normal. E status normal është ai i fqinjësisë së mirë evropiane, pra njohje reciproke si thelb dhe reciprociteti si princip. Para bashk partijakve Kurti foli edhe për Adem Demaçin dhe Astrid Deharin, një dit para ditëlindjes së tyre, e të dy i quajti busull për partin që drejton. Kam fjalën për tribunën e çështjes shqiptare, vigonin e rezistencës shqiptare në burgjet Jugoslave e Serbe, Adem Demaçin dhe për shokun e aktivistin ton të dashur Astrid Deharin, viktim e padrejtësisë kriminale në burgjet e Kosovës Pavarë. Ndër të tjera, a i shpreu vet kënaqësinë në mbledhje të shumta të këshillit të përgjithshëm, që si pas ti, kanë qenë të regullta dhe kjo reflekton demokracinë brenda partijake. Jo vetëm në vendin tonë, por asë në rajon nuk ka subjekte që mblidhen kaq shpesh me organin e tyre më të lartë vendimarrës. Jemi mbledhur në kohë vështira, jemi mbledhur edhe në kohë mira, dhe do të vazhdojmë të mblidhemi rregullisht pavarësisht angazhimeve të tjera. Kryeministri Kurti ka folur edhe për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, duke thënë se presin që kjo të ndodhë nga 1 janari i viti 2024.